Mirë, ja ku jemi rikthyer ndërkohë dhe do të flasim pikërisht për këtë libër që e kemi të dy në dorë, është Dashnorët poshtë Danubit nga Frederico Andahasi dhe vjen nga shtëpia botuese Ombra GVG e cila e sjell pikërisht këtë autor që është shumë shumë interesant dhe të dy kemi filluar ta lexojmë librin. Edhe me të vërtetë jemi përfshir dhe ja u këshillojmë edhe ju. Por megjithatë, gazetaria Vasili Katafa do të mësojmë më shumë mbi këtë autor, i cili është vërtet shumë interesant, sepse ne kemi googluar paksa dje dhe pam që ishte një personazh më vete, mjaft televiziv dhe mjaft i njohur dhe që sjell pikërisht këtë histori shumë interesante. Jo vetëm televiziv, s'pari njëherë duhet t'ju falenderoj që pjesë të emisioneve tuaja përcjellni dhe librin. Është kënaqësi ti jesh në studio televizive të mëngjesit, ku teleshikuesit e emisionit tuaj dhe televizionit tuaj të marrin vesh për të rejat mbi librin. Është një libër vërtet emocionues. Ne si botues ndjehemi të kënaqur që sjellim këtë libër te lexuesi shqiptar. Frederico Andahasi është sot shkrimtari më i shitur në botë. Ndonjëherë më i shituri dhe më i miri nuk janë një lloj, por kjo është e vërteta, duhet të thënë sa të vërteta. Sigurisht është një shkrimtar ku brenda librave të tij ka dhe polemika të mëdha. Është disa herë fitues edhe i çmimeve të mëdha letrare në botën spanjolle, i çmimit Planeta, ku edhe botuesi i tij thotë jam krenar, thotë që do të botoj librin Anatomia, të themi, një libër tjetër polemik i tij, por duke gjumuar pak tek intervistat që ai ka dhënë në shtypin Argentinas, por edhe botëror, unë doja të ndaja me teleshikuesin disa nga momentet më kryesore që ai ndan. Ai është rritur në një familje me tradita. Baba i tij ishte poet, gjyshi i tij ishte piktor, ishte personazhi qendror i librit. Pra, domethënë, të vetmin libër, librin Dashnorët poshtë Danubit, ai e ka një histori personale të familjes së tij. Pra, më pak interesante që një histori personale. Në Argentinë tregon një dramën e hebrejve në Ungarinë e viteve 44. Sigurisht gjyshi i tij ka qenë një nga njerëzit më të rëndësishëm të kohës në Argentinë, ka qenë piktor, ka qenë diplomat, njëri i rëndësishëm në pjesën në parlamentin ungarez, por ju desh në kohën kur erdhi dhe u largua për në Amerikën Latine, Brazil apo. Por se si merr përsipër Frederico Andahasi të tregoj historinë e gjyshit të tij, thotë kam shkruar shumë libra me polemika, kam marr shumë çmime. Gjëja më e rëndësishme që kam vënë vetes është të shkruaj se si do dal, sepse historia jote thotë është më e vështira. Të tregosh për njerëzit e tu është historia më e vështirë, tregosh për familjen tënde. Dhe në këtë moment duhet të them që ka edhe 2-3 gjëra që dua ti ndaj me teleshikuesin. Frederico Andahasi në fakt nuk është shkrimtar në profesion, por thot jam një psikoanalist, kam riprovuar thot në profesionin tim të rimarr klientët e mi, por nuk kam mundur dot. Por thot nuk kam mundur dot, jo se nuk e bënte dot atë pjesën e tij shumë mirë, por sepse un thot e kisha mendjen të shkruaja dhe pastaj thot e lehtësova veten. Po Freud ç'bëri thot? Çfarë ishte Freudi? Dhe në fakt kur lexon intervistat apo dëgjon intervistat e Frederico Andahasit, vërtet ndihesh më gjepsur. Ai dini se kush është personazhi më i rëndësishëm në gjithë historinë botërore për të? Është Gutenbergu. Jam habitur se si ai nuk kishte zgjedhur një politikan, një artist, por kishte zgjedhur Gutenbergu. Çfarë do të ka pasur diçka me shtypin, pra? Por Blendi për ta ndarë dhe diçka tjetër, do të vendimin për të bërë shkrimtar e kam marr kur kam qenë 13 vjeç. Dhe dini, ne po shikonim në fakt se prezenca e tij në televizionin spanjoll kishte dekada, në fakt ka video ti kur ai është shumë i ri nga ç'duket tani, por gjithmonë prezent dhe një personazh edhe polemik, siç janë librat e tij, pra shpeshherë edhe në sherre, po e quaj televizive, mund t'i gjeni në YouTube ato të Federico Andahasit. Por duket që është një personazh i cili do të provokojë, do që t'i tregoj këto histori dhe në këtë histori subjekti është i njohur edhe një subjekt i rëndë, po themi i përndjekjes së hebrejve, por ai fut edhe këtë pjesën që nuk është domosdoshmërisht në lidhje me të qenit apo jo hebre, pra edhe këto, më dhe në mardhënje me burit e gruas, gjelozia, të qenit në dorën e rivalit tënë, si që
siç që ndodha Andre, siç që tjetë në dorën e Borës, pra, ish burit të gruas, cilën aji ja ka rëmbyer. Edhe kanë dy luftuar, kanë bërë një dy luftim. Në fakt, është një histori vërtet ku ndjenjat e dashurisë dhe të urejtjes, bizotëron ndjenja e altruizmit, mendoj, mbi dashurin dhe urejtjen e Borës. Bora një njëri shumë fisnik, arin ta suportoj këtë loj dashurjet madhe që ndjente për ish gruan e ti, por edhe për dhe urejtjen e madhe që kishte për burin e saj aktual një bre, dhe arin altruizmi ti, njëri ju mëj, më thënë, brënda vetes ndjenjat fuqishme njërzore, por edhe fisnike, duhet të edhe fisnike, arin të... Mua më pëlqen të ky libër edhe një dy luftim të themi midis dy çifteve, sepse prania e Borës, prania e gruas të Tianës dhe Andrisit, poshtë në Bodrum, prandaj merr libri titullin Dashnorët poshtë Danubit, në Bodrumin e Borës, dhe një dy luftim i heshtur midis Margës, një fisnike, një grua që pranoi se çdo bënte buri i saj në këto momente, në momente vërtet të vështira për Ungarinë atyre viteve, pranoi të vinte një Gjerman edhe të pozonte, sepse Gjermani donte të gjente se ku kishte fshehur Bora çiftin e brej, dhe harin, do me thënë, ky dy luftimi eshtur midis dy çifteve, edhe midis njëri tjetrit, por edhe midis lartë dhe poshtë, themë, pra ndaj thot poshtë Danubit, sepse vërtet ishte një dy luftim njerëzor. Duhet të kuptojmë që ndjenjat njerëzore ndonjëherë edhe marrin kanë atë emocionin e tyre për t'u shprehur, por ai, domethënë, ajo që duhet të ndajmë është që mbizotroj altruizmi. Unë në këto momente, domethënë, kam lexuar në gjatë punës time, por edhe dëshirës për të lexuar, shumë histori të shpëtimit të ebrejve dhe kanë qenë vërtet shumë tragjike të gjitha, sepse vërtet për ndjekja e tyre jeta edhe kanë qenë objekti i romaneve, i filmave shoqëre. Mirë, po nuk kam arritur dot të kuptoj se si ndonjëherë edhe vetë popujt kanë qenë kundër tyre, dhe më besoni, jam duke lexuar një nga romanet cilat së shpejti do të dalë në tregun e librit shqip, një histori magjepse se si një nga shkrimtarët bashkor më të rëndësishëm sot në Lituani tregon që në provincën e vetë ku ai ka lindur, populli i tij i ka përndjekur vetë dhe i ka dorëzuar te gjermanët. Ka dhe raste të tilla. Kështu që, domethënë, ka një kontrapunkt midis asaj që bëri Ungaria apo që bëri Shqipëria, do të themi. Prandaj është vlerë libri. Në fakt, Vasilka, jam shumë kurioze të di si keni arritur të kontaktoni me dhe si thua të gjeni një autor të tillë që nuk është shumë i njohur në Shqipëri, pavarësisht punës së tij shumë të mirë, po kjo taktika për të sjellë këta njerëz që mund të jenë paksa të panjohur, por që pastaj ata bëjnë për vete me romanet dhe me gjithçka që shkruajnë. Si ke kontaktuar me të? Të falenderoj shumë për pyetjen. Sigurisht, në planet e shtëpisë botuese gjithmonë ne kemi parasysh të jemi pjesëmarrës në panajiret më të mëdha të librit, si ato për fëmijë dhe për të rritur, domethënë që është Frankfurt i rëndësishëm, po dhe panajiret të tjera. Kemi një sfidë cilën me gëzimin e kemi vendosur brenda vetes, ne duam të sjellim letërsi të mira nga vendet panjohura. Domethënë ose nga letërsitë panjohura, sigurisht letërsia argentinase nuk është e panjohur. Po, ne kemi bësjell një romancier mjaft të madh siç është Julio Cortazar, por Cortazari ka qenë i botuar edhe nga shpejt botuese në infrashë, jo me titullin ton, jo me provimin që sollëm ne, por letërsia bashkore e panjohur është një sfidë. Dhe nëse vërtet zgjedh nga kjo lloj letërsie bashkore autor të mirë, libra dhe vepra të mira, ti fton lexuesin në një letërsi e cila nuk është njohur, edhe që duhet të them të njihet dhe të lexohet. Është klasikët mbajnë vendin e tyre, kanë edhe në katalogun ton kanë vend shumë të rëndësishëm,
por duhet duhet ju themi shkrimtarëve të rinj, jeni dhe bëni letërsi të bukur apo sillni letërsi të bukur apo edhe ndihmon në kultivimin e shijeve të reja që mos jemi dhe jemi të lidhur dhe me shumë shtëpi botuese të cilat na sillin katalogët e tyre, na sugjerojnë kontakte dhe sigurisht e kemi përgjedhur, e kemi vërtet nga katalogu i një nga shtëpive botuese më të mëdha sot planetës që operon edhe në Spanjë, edhe në Argjentinë. Por nëpërmjet emisionit tuaj do të falenderoj edhe për kthysen. Cila është përkthyesja? Luljeta Shtino është një grua e mençur e cila ka mbaruar në Argjentinë për letërsi dhe e ka sjellë romanin, sigurisht prandaj e dashur ti e ke shijuar si në si të shkruar në shi. Është shumë e rëndësishme pra. Po sigurisht është e përkthyer nga origjinali, nga origjinali dhe kulturën argentinase. E njëjtë kulturë, jo vetëm spanjishtën, po kulturën argentinase ashtu si ju thatë dhe gjithë autorat tjetër patjetër. Atëherë Vasili ka ndaj tre arsye pse duhet ta blejmë këtë libër dhe mbi gjitha ta lexojmë, se kjo është më e rëndësishme. Në fakt librat përgjithsisht nuk kanë arsye ti kur je i dashuruar me librat ose kur e don letërsinë ti e blen, por nëse unë do po, nëse do duash të shkosh në librari për të bler Andahazin, unë them që duhet kesh parasysh që do të lexosh ndjenjë njerëzore të fortë, do të lexosh dashuri të madhe, dashuri që deri kur ai u plak nuk e haroi dot anën të dashurën e tij, ebreje. Do të lexosh një mënyrë se si njerëzit duhet të tejkalojnë vështirësitë edhe të jemi më njerëzor. Më thënë, ky libër pavarësisht se flet për luftën e dytë botërore, për këtë që ne sapo tham, është një libër i cili na mban dhe na tregon që ndoshta epokat kalojnë në zhvillimet e tyre, por ne jemi njerëz dhe ashtu si thot Andahazi në ca intervistat veta, un po i përmend atë, thot unë e dua thot historinë, sepse nëse nuk njeh historinë, nuk jeton dot të tashmen. Dhe un prandaj them që duhet ta lexojmë këtë libër. Është një libër i mirë, është një tekst që rrjedh dhe lexim mjaft i këndshëm, gjithashtu edhe ka edhe këtë shtrat historik pra që i jep rëndësi. Federico Andahazi më në fund flet të shqip. Po pra. Mbas mbi 30 gjuve ku është përkthyer deri tani. Faleminderit Vasilika për këtë mëngjes. Faleminderit që ndava me ju këto çaste. Mirë.